Armando Closure u bë viral në rjet pak ditë më parë, teksa ishte duke mbajtur një koncert në Shkodër të pranishmit filluan të trisni një zëri emrin e Luizit. Situata u kalua me mjaftësiklet nga maestro i cili më vonë më shaka u shpreh për trisni më fort. Mirë po duke se ja Luizi do vazhdoj të ndjek akoma maestron. Ku i fundit do t'jetë konkurent në Dancing with the Stars, dhe gjeni pak me cilën këngë do e filloj kërcimin e ti të parë me atë të Elvis Presley, këngë të cilën Luizi e bëri cover vetëm pak ditë më parë, por për këtë situatë ka reaguar edhe vetë maestro i cili ka bërë një postim në Instagram ku shprehet, thonë që rastësia është mbreti i botës, por nuk e di është kjo vërtet një rastësi. Ndërsa në postimin pasardhës ai tha, kam kohë që po viprova dhe po jap maksimumin tim që t'i kemi një paraqitje të denjë. Kënga e zgjedhur është shumë e veçantë, aq e veçantë sa po e zgjedhin edhe të tjerë.